Jo shfrytëzimi të fëmijëve në punë është marshimi sensibilizues që u zhvillua në qytetin e Shkodrës, në kuadër të një projekti të financuar nga Bashkimi Evropian dhe që zbatohet nga Save the Children në partneritet me organizatën Gruaja në Zhvillim. Integrimi i komunitetit rome dhe egjiptian ka vështirësitë e tija, megjithatë po punohet fort qoftë nga UEFA-t, po ashtu edhe nga institucionet lokale dhe vendore për integrimin e tyre në shoqëri dhe për ndërmarrjen masa prej matndryshmeve, qoftë për edukimin e tyre apo edhe për largimin e tyre prej situatës së rrugës dhe mos shfrytëzimin e tyre për punë. Zyra e shërbimeve sociale në Bashkinë Shkodër bën të ditur se fokusi janë fëmijët e rrugës. Fokus i Bashkisë Shkodër dhe kryesisht i drejtorisë së shërbimeve sociale dhe strehimit është target grupi i fëmijëve. Shfrytëzimi i fëmijëve për punë është një fenomen mjaft shqetësues si për bashkinë, ashtu dhe për shoqërinë civile dhe për marrë komunitetin, dhe mund të them që Bashkia Shkodrës e merr angazhimin për t'i larguar fëmijët nga situata e rrugës, ku sot për fatin e keq ato ndodhen, dhe t'i gëzojnë të drejtat e tyre, ashtu siç u formuan në këtë puzzle që fëmijët të shkojnë në shkollë, të jetojnë në një ambient të përshtatshëm për mirëritjen e tyre dhe jo të gjenden në situatë rruge. Edhe drejtoria rajonale e arsimit thotë se ka bërë përpjekje për të minimizuar fëmijët në situatë rruge. Ne si Dan Shkodër, këto vitet e fundit kena punu mjaft për me ba një punë dhe të mirë dhe shumë efikase për me afru sa më shumë të fëmijë në shkollë. Në kopshte janë regjistru përkatësisht rom, fëmijë rom 65 dhe fëmijë egjiptian 62. Gjithsej janë 133 janë egjiptian dhe 173 janë fëmijë rom që janë përhap në shkollat të ndryshme. Ky marshim sensibilizues jo shfrytëzimi të fëmijëve për punë ka për qëllim ndërgjegjësimin e shoqërisë, duke qenë se puna tek fëmijët vjen të mbetet një sfidë për Shkodrën.